Atëherë, kapitan Prenga, për para se të ndahemi, për para se të jore drekën e mirë, duhet të pyes. Ju jetoni në Ullës prej 10 vjetësh. Si jetohet aktualisht tani në Ullës, në qytetin tuaj të dashur? Ullës është një qytet shumë i mirë. Me privatizimin që u bën të hidrocentralet, u paksu pak frymëmarrja e punëtorve dhe legut, se Ullza shumë e mirë, ka një frimëmarrje të mirë, u pasuru, u bën gjadja, u lidh me gjadje nacionale, u bën edhe apartamentet, u rastorun, edhe unet vetë nuk dal nga Ullza. Fëmijët e mi letë shkojnë atje ku të gjanë ma mirë. Kapitan, që me ndim ke për politikën shqiptare? Ndjo, me folë për politikën shqiptare, do shumë kohë, do shumë punë, do një zhvillim të mirë, politika shqiptare tash u trazu, se nuk ka qenë trazu. Pa mu më vjen shumë keq. Edhe më erdhi keq ma di që në parlamentin shqiptar grisën letrat. Nuk duhen ngris letrat. Letrat duhet futat që në votim. Ti thu, jam dakord s'jam. Këtë menim ka mune, ta kupto. Tash unë menoj që do të rregullohet sa ma mirë. Ndurt shteteve të mdoja, shteteve të bashkumit Amerikës, në shtetet të zhvillume, që në do t'i shohim dhe kemi eksperiencë të madhe, edhe krali që është sot, dhe ki po punon, do punoje, edhe me qeverinë e re, unë menoj që do të bëjnë kthes kjo punë. Bukur, ecim, dhe tani pyetja e fundit. Ju shoh të shëndetshëm, por duke qenë se pandemia, koronavirus, COVID-19, i ka rritur infeksionet, vetë juve dhe familja juaj, jeni vaksinuar. Unë dhe familja ime jemi vaksinu, regullisht. Me të dyja dozat? Me të dyja dozat. Na nuk kemi dalë. Ka të infektuar në Ullës? Ka pas. Ka pas shumë, 3 djeltëri nga kanë dhe këtu në Ullës. Ashtu, a? Po, nga kjo punë. Nga korona. Se duke arë, refugjati duke hecë kjo. Pra ne unë po kjo punë. Edhe unë nuk kam pas fatkesi me thënë drejtë. Por jemi në pritje, nuk di se si do t'jemi. Ky miq ishte reportazhi sotëm me Arom Liçeni, me duart e peshkatarit Prenk Gjoni, disi të trishtuar nga fati jo i mirë në orët e gjuetisë së dytë. Takimi radhës të dielën e ardhshme. Gjithë të mirat ku të qofshit.